për para datës 6, një tjetër datë rëndësishme për opozitën është data 4, ajo është zhvillimi të primareve. A beson ju, zoti Demalia, ju njihni politikat europiane, po sidomos edhe në Amerikë dhe Ecurinë edhe po themi iden e besimit që mundet të ketë primare edhe në Shqipëri. Ju shoj që jeni pak skeptik, pak të këta rritë kuptoj. Jo skeptik, ajo është strama, është qesharake. E gjitha ajo që ka zhvillua pre fillimit me primare, me ca një domën, ne kemi falsifitet, sepse në përmjet falsifitetit dhe propagandës, ne sundojmë. Sundojmë dhe këtë sund, kjus loj sundimi ndodhë në shëkjëri për e përsëris të pa zhvilluara, primitive, se nuk mund të bësh në një shëkjëri zhvilluar, të edukuar, nuk mund të bësh këte. Kudo ka propagandë, kudo ka demagogi. Tashti, problemi është i primareve. Shprimarja në to. Primare, pakën këtu në Ameriku, unë i vjetë, shkojnë një vit, pra, bëhet një balafakim, jo, mblidhe në një, ishin mblidhe në një kafe, më kafe ishin mblidhe. Po, është e vërtet. Në një kafe, dhe dolin aty, ishin një 20 vet, i than unë, i tha kështu, unë, i tha kështu, ne jemi gjithë bashkë me njëri tjetërin, kur bëhen primaret, këtu bëhen cop-cop me njëri tjetërin, jo, do të më shtesë ty, po të fitosh ti. Bëhen cop-cop, pasaj, edhe mund të më shtesi. Pra ka rivalitet, po thoni, nuk është se... Po, ka rivalitet dhe dalin me projekte që kanë ata, për që fa me ndojnë ata, agendat e tyre, si do të zhvillojnë ata, për shumë Tiranë, unë zdigjova vetëm aty njërin që tha, unë jam hero i demokracisë dhe duhet keni kujdes për folni me heroin, a i është i gjallë, sot herojt vdesin zakonisht. Dëgjova një tjetër që tha, e rregulloi Tiranën me dinamit. Me tritol ishte, po, e kujtoj. Me tritol, po, me tritol, unë aty dëgjova një gjendje lufte, gatishmëri, lufte, mercenarësh të tipit të militantëve katundaro komunistë. Kjo është Shqipëria dhe kjo është mentaliteti sot. Nuk flitet kështu sot edhe do të hysh në Europë. Po Europa vetëm kur dëgjoj këto, se Edi Rama dhe këto socialistët, njësoj janë si këta në psikologi, po në aspektin etik dhe të retorikës janë më ndryshë, janë më, sepse janë një parti që ka një struktur dhe një bazë historike, kurse partia demokratike është kriju, urra, burra, dalim atë gjithë, ne i njofim, Tirani e mirrit, i dim kush kanë qenë, u futën gjithë sekretarët e rinis studentve dhe ato që ishin edhe antarë partijë dhe spion sigurimi dhe bën levizjen studentore. Dhe akoma mburën me levizjen studentore që ja ku është rezultati levizjes studentore. Po këta janë turpe, këta janë turpe dhe media duhet ketë një reagim më të fuqishëm, se media luan një rol të madhë.